Namazi, themeli i adhurimeve, ibadeteve. Njeriu është i detyruar që të jetë në namaz me të tërë qenjen e tij, me të jashtmen dhe të brendshmen, ku përfshihen zemra, gjuha dhe organet e tjera. Allahu i lartësuar thot, dhe qëndroni para Allahut me bindje e përkushtim, dërsa i dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të ka thënë, me të vërtet në namaz ka punë. Ndaj, ati që falet indalohet ngrënia, pia, të kthyerit djathtas apo majtas, lëvizjet e parregullta për ndallim nga adhurimet e tjera, ku obligimi bie mbi disa gjymtyr e jo mbi të gjitha. Kështu agjëruesi mund të flas dhe të lëviz, po ashtu luftëtari mund të kthehet nga të doj dhe të flas. Edhe haxhiu mund të haj dhe të pi, ndërsa në namaz përfshihen të gjitha llojet e adhurimit, qofshin ato me zemër, mendje, trup apo gjuhë. Detyrimet e gjuhës në namaz janë shahadeti, tekbiri, kërkimi i mbrojtjes së Allahut nga shejtani, përmendja e Allahut, leximi i Kur'anit, lartësimi i Allahut, falënderimi i Allahut, kërkimi i faljes, lutja. Ndërsa gjymtyrat e tjera kanë detyrime të tilla, qëndrimi në këmbë, përkulja, sejdeja, ngritja, ulja. Detyrimet e mendjes janë të menduarit, meditimi dhe të kuptuarit. Të zemrës janë bindja, butësia, frika dhe dëshira, kënaqësia, përulësia dhe të qarit. Ibn Kajimi, Allahu e mëshiroft, ka thënë, duke qenë se namazi përmban leximin e Kur'anit, përmendjen e Allahut dhe lutjen, ai është një adhurim i cili përmbledh të gjitha pjesët e adhurimit në formën më të përkryer. Kështu pra është më i mirë se leximi, përmendja e Allahut, ose lutja kur bëhen ndaras, për shkak se janë përmbledhur këto të fundit dhe adhurimi i pjesëve të tjera të trupit.